Vetëm 4 kilometra larg qytetit ndodhet Shiroka, një nga atraksionet turistike të Shkodrës. Investimet e viteve të fundit i kanë ndryshuar faqen, duke i dhënë një rrugë të re, pedonalen brigjeve të liqenit, rehabilitimin e plazheve të vogla dhe së fundmi edhe moli për varkat lundruese. Shiroka është i vendi i bukur. Na vim emigrant për Italinë. Është i vendi i bukur, tash kohët e fundit kanë punuar shumë. Ja të kënaqen ona si vim bëja nëna. Unë jam nga Elbasani, shumë i bukur është, na pëlqeu jashtë mase. Tani do bëjmë ndoshta një udhëtim me bark, do shikojmë një herë. Shiroka nuk frekuentohet vetëm për shëtitje ose për të konsumuar diçka në baret apo restorantet. Të shumtë janë pushuesit vendas dhe të huaj që bëjnë plazh në këtë zonë. Very quiet. Ky është një vend shumë i qetë, mund të shikosh natyrën, është manice. Unë vim nga Franca, jam shumë i kënaqur që jam këtu. Your opinion about Shkodra, about the lake? I love it here, it's beautiful, we've only been in Albania. Unë vim nga Australia, e dashuroj këtë vend. Kam 2 ditë që jam këtu dhe po me pëlqen shumë, uji, djezi, është gjithçka fantastike. Ndërko, bashkia Shkodër vion punën për pastrimin dhe mbajtjen pastër të bregut të liqenit nga ura e bunës deri në Shirok, ku këto ditë është punuar për pastrimin nga algat, barishtet dhe mbetjet e tjera të plazhit publik në afërsi të molos.